E sigurist kibernetike. Çka po ndodh? Po ndodh Cyber Zero, që quhet, edhe është e organizuar nga shoqata kibernetike shqiptare, Defindburg SHPK, edhe e ka mbështetjen e ambasadës së SHBA-s. SHPA. Po besoj që kemi shumë çka me fol me Jehonën, edhe unë po e në horizon. Se po e shoh, po e shoh që na u ka vrushtë. Edhe po e ftoj. Vitin e kalum i kemi pas dikon mbi 1000 pjesëmarrës, do me thonë kanë qenë 55 ekspert folës të sigurisë kibernetike, të ndoam në 9 panele diskutimi. Ndërka që këtë vit, synojmë të jemi hala ma të zgjenum. Fokusi e edicionit të 8-ës i vjetë të konferencës Cyber Zero është Ballkani Perëndimor. Do me thonë që kove të fundit është shëndru si vatë e sulmeve kibernetike, kena rastin e fundit që ndodhi me Shqipërinë pak para festave të fund vitit, që pa sulm kibernetik, të hakerave iranian në faqen e kuvendit të Shqipërisë dhe të një telefonie mobile dhe kështu. Po synoj me sjell eksperta prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prej vendeve të rajonit, gjithashtu nga Kosova. Ashtu për sigurim kibernetik në raport të shtetit, a personal, apo veçëm përgjithsi? Jo, është në raport në përgjithsi, do më thonë. Sa me ndoni që Kosova ka siguri kibernetike në institucionet e saj, se shumë shpesh u shkojnë qëtë manja. Së nëjëherë asë website nuk i bënë, ose nuk i kanë asë funksional me tonë edhe thamë, nështë adhone, kësha mujtë me haku pak me do. Po, ndoshta ka siguri, ka përmenaj siguri, po jo atë sa dhe duhet, sepse shpesh si që përmende që website-et e tyne nuk punojnë, ndodhë që ndoshta dhe sulmi ma i vogël me ju shkaktu probleme. Në kuadër të konferences, do me thonë që e realizojmë, vitin e kaluar i kemi testuar dhe disa media dhe në organizatat shoqërisë civile, i kena testu faqet e tyne për me pa që cilat janë dopsit. A në tregon që shite stoni? Janë ekspertat, unës jam ekspertat së e fushës. A e din që se, më faqë po të nërpej, po është një podcast, ju kësha thonë edhe krive, me ngu e ka Darknet History. Edhe ajë personi të regon vëqë përsull për gjithë shka që ka të bëj me kibernetik. Edhe shumë shpesh s'jel persona, ja që hakera, ja persona që punojnë këndër tyne, edhe të regojnë që kanë qëto persona spesifik që najherë i qojnë për me hin me një institucion, edhe po për mi testu dhe ka teknika shumë interesante. Gjën teknika që i përdorën, do me thonë që si që ceka, të regojnë dopsit, ka pas media të mdoja, ka qenë duka gjinë, të media të tjera. So e di nuk është që ka pas diçka shumë të madhe, po janë ato dopsit të vogla që ndështë edhe sulmi ma i vogël mundet mi u shkaktu pas taj probleme. Kena pas probleme vitin e kalium në shumicën e medjave që janë balafaqu me sulme kibernetiket, gjaton kohës, kara faqja, s'ka bo faqja, dhe kësi probleme që pas taj kanë kontaktu, ledzus, ose nuk është të përnu që kjo faqja që ka ndodhë të ka ndodhë. Po besoj që ka më ju ndimu, normalisht që para prakesh në aparese me vendus me testu, pezojmë shamull një institucion ose një media ose një organizat, kontaktojna me ta, i pysëm nësa ta shprejnë të gatëshëm për mjaftë të stukështë që besoj që ka më ju ndimu. A ka nga gjithë mëri institucionit ose? Po,
Aktualisht në ata shena në fazën fillestare të përgatitjes konferences, jemi duke u koordinu për me gjetë partner, për me ftu sa ma shumë pjesëmarrës, panelist që kanë mindo përvojat e tyre. Duhet me përmend që kanë me qenë përfaqësues të organizatave të njohura si Meta, Microsoft, Google, Airbnb dhe të këtyne organizatave të mëdha që kanë me ardhe dhe me tregu përvojat e tyre. Sa e keni fshirë me i siguru krejt të kompani kash të ndaja në botë, me i siguru më ardhë në Kosovë, edhe sa e në të hapën më ardhë për gjendën që është Kosovë atash? Është fështirë, normalisht, jena vazhdimisht në kontakt me ta dhe me ambasadën amerikane, do më thonë, jemi duke... Kure ledova e pashë është një plus shumë i matë, që e keni mbështetjen e ambasadës? Po, edhe jemi vazhdimisht në kontakt me ta, me e-maila, i kanë se cili ka kërkesat e veta, dikush lyp që mi ofru edhe mbështetje në logistikë, dikush lyp mi ofru mbështetje për transport, dhe gjërat e tila si çdo gjë që është që duhet mu përgadit. Hapas hape. A mu i me dit, nështa veç, po besoj që i informume në qëtë aspekt, që sa vjetë nështa Kosova e ka vendus me pas fokusin që të rezicet kibernetike. Kur mu i me thonë që na e kemi pas e për një me, ko kanë rezicet, për një me rezicet. Mund dhe me thonë që nuk janë në fiqë kompjuterë, dëmtojemi shumë seriosisht prej sulmeve kibernetike. Ndoshta, mu i me cek, ndoshta 3-4 vitet e fundet, vitin e kalum, dhe me thonë ka pas pak ma shumë, kanë qenë pak ma shumë në fokus të sulmet kibernetike, ka qenë Shqipnia, ka ndo sistemet, si që përmenda mediat, kanë qenë website-et e institucioneve, të shumë ministrive nuk kanë funksionu, ka qenë, do më thonë, kanë qenë... Për shë ato është i rëndësishme dhe testime, unë po du mu këty pak të testime mënyra që shë e bëni, nëse normalisht një informume, nëse e bëni veç testimin me social engineering, kështu me ingjenieri sociale, apo nëse e bëni kështu prej anës teknike. Prej të dyjave. Prej të dyjave. E testojnë normalisht edhe rjetën, do më thonë sa funksional. Në kuadrët konferences ne kemi para pa dhe me mbajt trajnime për organizata shëqërit civile, do më thonë ekipe shkon në X organizatën, mbajnë trajnim, njëtë në kohë për deri sa ekspertat flasin edhe ju tregojnë që shkojnë krejt procedurat, kryet edhe testimi e faqës të qasaj organizate, që pastaj ne nxjerrim një raport përgjithshëm në fond që me po se sa kanë qenë sigurta, ku kanë qenë dobësit. A kemi në konsuljant mandej, se ti për shumë i tregojnë që i ki disa dobësit në sistem të rrë, mandej që kanë... Po, që njerë që merë në IT... Për shumë mandej, ju konsuljens, për shumë, mi thonë, na mund të në më të ndimu. Po, na mund, ne jemi të gatë që më ndimu, kushdo që shprej gati shmërim me i rëvëllu që shënë disa hapa që nështa njerë që përna shikojnë, të pak të në mëmbrojt edhe ata rjetit të tyne sociali ose bizneset e tyne, që shë qkajnë që ato hapa që duen më ndërmar që akaunt jonë me qenë ma i sigurisht. Po, për shambull në rjetit sociale, ndoshta është mirë që i njeti pasvërd mos mu vendus. Po dhe dhe kemë tendinës krejt, në fakt me rëndosë që mësë me harru madhe, ne bëjnë një matë shtire, lojnë gjithë ka njëtë. Një mila në Instagram, Facebook. Po, edhe ndër vite nuk e ndrojmë. Rekomandot me qenë pasvordi shumë i gjatë, me pas simbole, me pas numra, me pas shkrunjat të dhajat vogla. Po ashtu rekomandot që me konë verifikimi me dy faktor, që është shumë i rëndësishëm. Do me thonë nëse dy kushtën tanë me thy, shambut profilin tanë në Facebook, për mes e-mailet ose diçka tjetër, ty të vjen automatikisht një oftimi, ose për mes telefonit që është procedura tjetër për me pas qasje, për mes kodeve që të vinë në telefon, për mes numrit të telefonit. One kom pas rastin dhe më thonë që kanë tentu me ma thy i Gmailin, po nuk kanë arrit për shkak që e kom pas sigurin. Edhe gjithë më këtë sanë zamra gjithë. Edhe përse di që jo me sigurit, dhe me një hindrë, këtë pasat e mërshu. Unë mendoj që në botën që jemi të jetu edhe që zhvillimin e ma teknologjisë, kërkosh nuk fakt nuk jemi të sigurt. Këtë sen du të me ditë që për vetë faktin që ti e bën një akant në TikTok, ose ku do hajtë për marim një rrët social, automatikisht ti kejtë dhonat e tua i kanë Kina. Se jo, qëpis, Kina i ka informatat e tua. Kështu që nështë ta mundet edhe me të po edhe në gjëm që a jetë po. Kështu që
Ku nuk i bash i sigur, për disa jemi të idun që të zhvillim ka qatë, që ka smarë. Cookies nuk i kuptoj shumë mirë, se sa herhimi në i website ose diçka, ty ma bën accept cookies. Edhe, a luin a i farë gjëllë qëtu, kur ja bën ti, kur i pranë në alë. Jo, nuk ka është virus. A mundet, për shambull, nëse ti ja bën accept që aty, dhe është website i gabum ose diçka e til, emri jo të se informojt ati tua me përfundu me da i falë liste që të dalë pasi se i kom një të story të tragike që e kanë hungë që shto. Ka raste shambull që janë website që kërkojnë dhanat personale dhe përdorin si mbulu shmërila. Ndoj lojsh për bluse, jepit të dhanat për me fitu X iPhone-in ose me ta ku mbretin e Nigerisë. Ama të cookies tek website-t që janë normal, nuk besoj që ka jo. Ato janë ma shumë që se me ato ardhë informacione rrëtë që ati website-t që fërndu të tani. Si notifikeru. Si notification që të vinë në Instagram dhe në Facebook. Nëse këthejmë të eventi që ka me ndu, krej trajnimot që kanë me mbajt, po më interesën se kush është për viteve të kalume, kush është ma interesu me ardhë, kush jenë që ata përshemë pjesë marsit, kush aplikan, mënyra aplikimet, ku mundën me u drejtu për me ardhë këtë vetë, me apliku këtë vetë, edhe me i pasë që fa ligjërata, që fa trajnime, që ka me onbojt. Êshtë mundën me apliku në website, është opcioni ku mundën me marrë tiketën. A ju punon? Dje, po. Gjësysh. Me marrë tiketën, normalisht ka shumë të interesum ka prej organizat shëqëri civile, prej medjave, prej institucioneve të ndryshme. Këtë vetë si sëtash jemi të fokusum në rajonin e Balkanit. Kemi dërgu ftesat liderve institucional të Maqedonisë, Veriut, Shqipnisë, Kosovës, natyresht. A është me ftesa kryesisht, a mundu të marrë pjesë? Zakonisht ftesa t'i bojna për personat që kanë me qenë panel, diskutime, edhe prezentim najkush që ka diçka me tregu, ndërka që pjesë marsit, mundet me himu registru online, po jënë është procedura ku mundet me... E kështu në baza, s'po du me ndoha në baza gjinore, po gjithmonë, kur dhe që vjenë misafir, me interesojnë në fushat të caktume... Ku është interesi maj madhë? Cila gjinie është prej interesi maj madhë? Normalisht që si në Kosovë që që dim që rastet e sigurisë kibernetike janë meshkut ma shumë, po ka dhe femna. A kemi përshonin ngritje në fakt të interesime? Po, ka dhe femna. Na vitin e kalume kena ndoa qmimin për herë parë për vajzat në sigurisë kibernetike, që ka ku janë shpërblu tri vajzat ma sukseshme në teknologi informative. Ajo ka qenë si loj motive për vajzat që mu marë ma shumë me fushën e sigurisë kibernetike, edhe me ndalë, dhe me thonë, këtë stereotipin, dhe me thonë që siguria kibernetike është për meshkujt, nuk është për femnat, se femnat që në zojat ose diska tjilë. Unë menoj që najna shumë zojat, nëse është pjetë qika, ja u hakojnë, kanë dushime për aferat të nëryshme. Aty ja që lojnë pasin e ja hakojnë këtë sistemin, jo veç Facebook-on, Instagramin, po të tonat, fuj tongë. Profileve tua, për gjithë mund. Kështë që ato aftësi, veç më fakt. Jo, ka avancim të gjukon tjetër. Jo, për sharë. Për shkure ljute. Nëse këthejmë të eventi, po du me ditë për shambull krejtë këta të ashpjes marsit që vinë. Qka i pratë për shambull? Qysh i keni të organizu me ditët? Ka sa orës gjatë për shambull? 4, 5, 6, qysh? Ape keni fshirë me i ndo ditët? Halo nuk e kena caktu sa kësa ka me qenë minutazha, përshkak që ndenjë në pritjet shumicës të konfirmimet të pjesë marsve dhe pas taj do të vazhdoj me realizimin në agendave, po besoj që maksimumit që dikush mundet me majtë një prezentim do tjetë 30 minuta. Okej. E ku e mbani? Ku e mbani krejtë? Endë se kena caktu... Vitin e kalume për shumë? Po, vitin e kalume kena mbajt në Klen Arena. Okej. Këtë vetë endë jena... Si u vyni atësit këtë gjama e ma dhe fakt që me i... Jena të shqyrtu mundësit ku mundet me qenë vendi adekuat për me zhvillu konferencët. Okej. Për prej panelistëve, ta është për shambull, qyshe vlerësoni se kush me ardë panelistë, a jënë gjithë qysh të fushës... Sigurisë kibernetike, teknologjisë informative, këtë teknologji, a jënë kryesisht teknologji, a vjenë dhe dikush në shtavit, a otë me të regu një eksperiencë të vitë? Po, mundet marë dhe dikush që ka një historie shumë të rëndësishme me të regu, lidhër me sigurisë kibernetike, ose sulme që i ka ndodhë, ose është marë me database, diçka tilë, shtu që nuk do më thonë që
praktik është dush me qenë eksperti qasaj fushës për me qenë gjithë qysh prezent. Mundet me qenë edhe dikur që është shpejtli për interesem. Për mund njofë ma ofer me krejt sanë që ju frojnë edhe këto. Okej, unë përshon foto edhe kryeministren. Po, ka qenë vitin e kalium. Ka qenë vitin e kalium, do me thonë. Okej, interesant, unë e ju uroj shumë fat për krejt këtë organizim që përshonë. Unë e përdu vishme e thonë, diqka nga përshonë kryeministren dhe më kujtu që Donald Trumpi, do me thonë, ka qenë presidenti i shteteve të bashkuara të Amerikës, ja kanë haku Gmailën, Twitterin, vitin e kalium a kur kja, edhe e ka pasin, si me thonë, Trump Tower 1-2-3, edhe të në kona nuk e ka ndryshu prej kur që e ka bua ati mail, edhe njerës kanë hi ato, kanë Twitch, qka... Qa kanë të konë qytetelin? Duhet me cekë që pasvorda duhet në rekomanduat mundru s'pako, që të 3 muaj ose që të 6 muaj. E në fakt, po të qyshet ashtë në majrët, na e kemi zakon me të jetën, se puna e harrisës, dhe unë për veti e harroj atë. Êshtë edhe një koment këto në YouTube, po na në mos harrojmë që është gazetare, në fakt, jo. Se e ona është gazetare. Jo ona është gazetare, mirë, po të avaj pyti në shtatë e dhe. Ka thonë një shikus, nëse kenim edhe pak minutash, si mund të dalohet një virus në telefon dhe si mund të mbrohebe, me mbrojt telefonin. Nuk më mi kalëzu sak qysh. Po, mund është me hindu gë? Jo, ndoshta... Në momentin kur të vjen një virus në telefon, ty paka shumë e din se fillon telefoni pak mund nga dalsu. Edhe mos me pranu linqet, diçka që nuk e din, që nuk e ke pa maherët. Ose nuk i informacione, ose veç ki dyshime në qata. Në momentin që nuk e ki dikën që din, do është ta ma e mira punë e së kështë qenë me shku me konsultu. Edhe bënja ignorë. Unë e më të shopat. Asë njëherë mos pranonim si aboni accept aty, mos me akceptu. Dishka që nuk e din që është. Jehun, masit kom qëto veç edhe pyqen e fundet, për ACON, për më interesojnë, jena të bashkun, Kosovë, Shqipëri, Elbenjen, a është krejt, a është baza në Kosovë, po më interesan edhe kena bashkë, kemi bashkë përnem edhe me organizatat në Shqipëri dhe në Macedoni të Veriut. Okej. Bashkë përnojmë, do më thonë, për konferencat kështu që imbajnë a zakonesht, po të ndojnë atë që se vjetë me pasë edhe kryeministrën e Shqipërisë e Edin Rama, prezent, presidentën normalisht, Vjosa Osmani, kryeministrën, ambasadorin e Kena Tregullt, ambasadorin Jeff Hovenier, pasi që është edhe mbështetja ambasadës Amerikane, kështu që po kena bashkëpunim me Shqipërinë edhe me Maqedoninë e Veriut. Organizatën që mirë të konkretisht. Hajde, se e tani. Unë o mëra ku po vërë, të shumë. Si të kjo e para edhe një pytje, di që së është e punë. Unë jam su me bo pytje, më përgjish pak në arhollë. Wow, të e harru pytje. Mërë e Johon, që a kështu të abone ty një pytje? E vërtet, këtë abone. E vërtet, hullum time, abone jo se atoja, abone hullum time të ndryshme për shambull për sigurin kibernetike. Po, zakonisht kërë janë këtë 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 evente për medisem. Mbajnë evente dhe mbajnë hullum time zakonisht në këto kërë janë ditët e specifikume për sigurin kibernetike. Edhe... A i ndojnë i dikun më ndej... Po dhe një latin të qysh tendencat e fundit culmeve, qka po, qka është ma e rish, po dhe qka trendi e fundit, ku në Facebook-un me ta. Jo, trendi fundit ndoshta ma shumë pëllidhet me qështit politike, që din që rrasën e Shqipëris, Iran janë të shko ku i shkutjes e raporteve diplomatike që kanë dohtë Shqipënia me Iranin, kanë dohtë edhe culmet edhe kanë qenë ca këty në institucionet, për me marë dhanat ministrave, kabineteve qeveritare. A dënohen me leqë këta persona që i bojnë qëto sulme kibernetike? A është fështirë me i gjithë, a është fështirë me identifiku, a është fështirë se tash ata për dirisa arrin me e haku një sistem shumë të mbrojtën, arrin me mbrojt vetën për policisë Kosovës? Besoj që po, pasë që jonë hakera, po që është jash që zakonisht kur kryen sulmet, ndodhë që një grupica këmë ja kerve të regon që mbrapa që një sulme që ndronë që këtë grup, po pas taj personat për me identifiku është pak procedur ma e shëllitje e Kosovës. A keni pas në jetë bashkëpune me ta për data mja umbroj, data bazë në sistemin e ty, nëse mendoj që është një unë i prej atërëndësesh? A ka pas në... Okej. Hajde në konferencë dhe insë.
e vërtet, domethënë, kjo ka shumë dështysë e mirë, shumë fakt, më shumë gjoza, edhe mund të jem aty në konferencën, jo si një fantazm mbrapa. Po, definitivisht, definitivisht. Unë për arsye se jo shpesh ndodh në Kosovë me pas kësi evente, kështu që një event kogja interesant, i rëndësishëm edhe krejt thash, unë e bëllë që kena TikTok krejt, jemi të i kemi ekspozum. Kështu që Shoh asa të nashtë që të nëjë ha. Mos të rafshin që afë hakerat. Të bashkë, po tutë, ne... Kejtë po tutë. Kjo e të kanë rëndësi. Ok, o e mërej që është një ndërstullet ma të rezikshme në botë që pëndodhë për momente. Nuk është kur gjo ma rezikshme, që të stullet me të kibernetike, se që kjo bu... Jeta jonë e rejnë, e ki kresh aty. E ki kresh aty dhe krejt privatësia jote. Kjo është pëse o sulmë jote maj matë, është sulmë direkt në tymë, direkt në privatësi tënde. Ke kush ki, ke person i rëndësishëm, nuk ke organizat, qka dhe qofsh, je ekspozum. Kështë që është mirë me mësu e me ditë qëto pak trikat, edhe ti me mësu nga tips and tricks edhe hacks. Me mësu si qysh... Na me haku sistemin. Qysh na me haku dele pak ma të shqire me prituaden, hena i haker thot, hajtë me se më pritoj, se mu edhe një një orë, po mi marka edhe një një orë, shushë së të bëjhe. E pas ka pas vërdin e gjatë, s'po me dhe. E pas ka me numra e me ikona. Je una, falim delit shumë që e kore lusë. Falim delit për ftesën, këtë si.